Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Piu lëng ka rote qdo dit për 8 muaj, të gjithë habiten nga jo që i ndodhi kësaj gruaje. Ana ka një histori interesante. Në vitin 2012, ajo ju në nështrua një operacioni për shkak të së mundjes në zore e trash dhe ishte në fazën e saj të tret. Pas i burri i saj, humbi betejen me së e mushkrive, ajo refuzoj të bënd të kimë të rapin. Ajo e tregoj historin e saj në një blog, aty ku njërësi që i mbjetojnë kësaj sëmundje, mundje, tregojnë historit e tyre. Në këtë blog ajo shkroj. Në qërshor të vitit 2012, U diagnostikova me këtë sëmundje, dhe pas ti e mora vesh këtë, Refuzova kimioterapin, qdo dit fillova të ndje më mirë, pas 6 muajsh, te se treguan se së mundja ishte shpërndar në moshkri, dhe zorët kishin hyrë në fazën e 4. Kështu duke parë se trajtimet nuk po tregoni në rezultat, ajo filloj të kërkonte metodë alternative për të shëruar veten. Ajo gjeti historinë një burit të qua të Ralf. Kur Alti ishte 26 vjeqë, a ju diagnostikua me së mundit të lukurës. A ju e shëroj vetën duke pyrë që do dikë, lëngë të bërë nga 2.5 kg karota. Ana vendosi të aprovon të këtë metodë dhe filloj të pinte të karota në dozat të ndryshme për gjatë ditës. Gjistë si këmbetet një informacion, ju parës se të provoni recetat e mjekësis alternative, këshiloni më parë me mikun tuaj. Në vazhdim të kësaj video, do të mësoni për magjin që i sill shëndetit lëngu i karrotave. Përmirëson në oreksin. Nëse konsumoni një gotë me lëngë karrote përpara çdo vakti, do të rrisni shanset e sekretimit të lëngjeve tretëse dhe do të rrisni oreksin. Përmirëson shikimin. Lëngu i karotës përmirëson shikimin falë për mbajtjes beta karotenit dhe luteinës të cilat mbroj sytë. Mëlqia e transformon beta karotenin në A dhe më pas e transportona të direkt e në retin. Vitamina A më pas transformohet në rodopsin, një përbërës i nevojshëm për një shikim të shëndechëm, sidomos në ersirë. Ullë kolesterolin, lëngu i karotës përmban kalium i cili dimon në ullin e nivelit të kolesterolit. Kaliumi së bashku me mangani dhe magnezin, dimon në ekulibrin e nivelit të sheqernave në gjak, rridi mirë shtuke parendaluar diabetin, bën mirë për shtatë konsumimi i lëngu të karotës gjatë shtatë zanis, edhe nënën dhe foshnjën të përthithin të gjithur shqyësit e nevojshëm. Lëngu i karotës gjatë shtatë dhe mëtej për mjërëson cilësin e qomështi të gjirit, sepse është imbushër me vitamin A. Nëse pini këtë lëngë gjatë tre muajve të fundit të shtatë zanis, atë e rëgjasat që foshnja të preket nga infekcionet të rezikshme u lëndjeshëm. Forconi imunitetin Nëse pini një gotë me lëngë karotë të gjithë ditë, sistemi jua imunitar do ju falenderoj. Lëngu i karotës është i mirë për të mbrojtër organismin nga bakterit të dëmshme, virozat dhe inflamacioni. Shëndeti i zemrës Karotat janë të mbushura me antioksidant dhe fiber dietike, da e mbanë zemrën të shëndechme, duke mbrojtër arterit dhe përmjërsuar qarkullimin e gjakut. Përmjërson shëndetin e mushkribe Lëngu i karotës është i shkëllqyër për shëndetin e mushkrive, sepse parë ndalonë së mundit e respiratore të shkaktuar nga infekcionet dhe lufton dikimi negativ të duham pyrjes. Lufton plakën e parakoshme. Beta kartenoidët ulin dhe e qelizave dhe nga dalsojnë procesin e plakës. Ato rrisin sasin e kolagenit në lukurë duke i dhënë asaj elasticitetin e duhur dhe duke zbutur të gjitha shenjat e moshës si që janë në rudhat. Kaliumi ndimon në zbutin dhe ushqimin e lëkurës duke larguar njollat apo shenjat e saj. Ky lëng ndimon me hidratimin e lëkurës dhe mbana të të ushqyër dhe të but. Ju jo ndimon të flini më mirë. Lëngu i karotës të inkurajon formimin e melatoninës në organizëm. Rjedhimi është ju ndimon të regulloni gjumin dhe të flini më mirë. Pastron më lëqin Avantajë shëndetsore të lëngu të karotës kanë sastitë më dhatë të vitaminës A, e cila eliminonin dyrën e tepërt nga mëlqia. Për të përfituar nga këto avantajë, ju duhet të konsumoni lëngë karotë regullisht. Kundër anemis Përmbajtja e hekurit në lëngën e karotës forcon prodhimin e hemoglobinës dhe rimëkon bë nga ndikimi anemis. Rrit metabolismin, lëngu i karotës përmban shumë nga kompleksi i vitaminave B, të cilat janë të dobishme në shpërbëri e glukozës, indyrës dhe proteinave. Rridhi lëngu i karotës të i bën mirë muskojve, rrit metabolismin dhe ndimon në rëni në peshë. Si të përgatis një lëngu në karotës, Evit me gjë që nevojitet, është një shtryrë se frutash dhe karotat të freskëta, të cilat duhet i lani dhe t'i qëroni let pa i zhveshur, ato nga ushqyës i gjenden në nështresën e jashtme. Sasia e rekomanduar e lëngu të karotës. Regulli i parë është që të pini lëngu në karotës bashkë me një lukë me vaj u liri. Dura i kurajon për thithin e karotenin nga mëlqia, Lëngu i karotës në sasi të vogla nuk ka asë një ndikim, dërsa në sasi të më dha mund të shkaktoj një bar të rëndë në mëlqi dhe pankreas. Lëngu në freskë të karotës duhet a pini jo më largë se një orë nga përgatitja, sepse vitaminat, si që është beta-karoteni, nisin të shpërbëhen dhe nëmbasin vlerën e tyre. Pini lëngu e karotës 30 minuta për para qdo vakti madi dhe në mëngjes me stomakun bosh. Lëngu i karotës është i përstachëm edhe për fëmijët, pas i kanë bushur 6 muaj. Mjafton të auloni atë me uj, në sasin një me një. Lëngu i karotës është zbuluar që pastron mëlqin. Lëngu i karotës pastron organismin në mënyrë efektive nga ndotjet. Organismi pastrojt aqë intensivisht nga ndotjet që janë zirë, jo vetë me antë i ashtitit dhe urinës, por edhe nga porët e lëkurës. Këtë ndoti të shkryra përmbajnë pigmentin e verdhës të portokali, pra ndaj lëkura nga një herës verdhet. Stabilizon tretjen dhe metabolizmin. Dimon të shërosh nga së mundit të ndryshme të lëkurës, për shumbu në rastin e pranist të shumë të pucrave në lëkurë, pes të lëkurës dhe të tjerë. Nëzirë jashtë gurët e të tëmthit, pastron gjakun, Forcon zemrë dhe sistemin e qarkullimit të gjakut. Forcon organismin, sidomos në rastin eftohjes. Nëse ke një ruf, pikoni në hundë lëngë karote 3-4 hëjnë në ditë. Lëngu i karotës ndimon në rastet të lodhjes. Shtonë oreksin, forcon dhëmbë dhe mishrat të dhëmbëve. Për njërson shikimin, të qëlliron nga stresi, kërshilohet në rastin e depresionit përdojt edhe për të shëruar shterpësin. Lëngu i karotës ka gjithashtu shumë vitamina, a i stimulon sintezën e albuminit dhe inkurajon në rritin në organismit. Prandaj është shumë i këshiluëshëm për fëmijet e mbra përmbetur në aspektin fizik dhe mendor. Lëngu i karotës është gjithashtu një burim i pasëvëndësueshëm i selenit. Seleni është mikroelementi më i rëndësishëm, për të mbajtur funksionin e shëndechëm të imunitetit. A i mbron që lisat nga proceset e lika. Shumë hekur, beta karoten, që e bëna të një për imbrojtësit më të fort të imunitetit. A i e forcon membranat mukose në të gjithë organismin, duke mbrojtur atë nga hyrja e viruseve dhe baktereve. Nuk duhet të haroni që lëngu i karotës mund të përdore së bashku me qdo lëngë tjetër. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat video ton, shpëndarën i këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.